Nuko, si ishte atmosfera në ekip, pra, ka patur mërzitje, çfarë ndodhi? Patjetër ka patur mërzitje, në momentin e caktuar ka patur dhe angst, sepse vetë fjala shërbimet inteligjente e presin që të ketë reagime nga grupet ultranacionaliste, vetë vetiut në ngjall pak po themi po qëm dhe frikë, se jo. Ne deri tani në këtë moment, sa po kemi ardhur në aeroport, kishim fluturimin për të ardhur ditën e diel. Atëherë u detyruam që të ndryshonim gjithë itinerarin tonë në mënyrë që të ruanim shëndetin edhe jetën tonë pse jo. Për të shmangë çdo lloj konflikti dhe çdo lloj problemi që mund të vinte nga indicet të shërbimeve inteligjente këtu. Pra, ata ju njoftuan që duhet ndryshoni fanellën dhe emrin pasi mund të kishit probleme. Ata na kërkuan që nëse ne duam të luajmë sërish, duhet ndryshojmë emrin, pra duhet të heqim dorë nga emri Çamria, gjë që s'mund të ndodhë kurrë. Dhe nga logut që ne kishim fanelën tonë. Përse emri Çamria? Më falet e për pyetjen? Përse emrin e ekipit e kanë vendosur Çamria? Përse emri Çamria? Po, sepse... Keni lidhje me... Jeni pjesëtar vetë? Pa tjetër, unë i përkas atij komunitetit, dhe nuk shoh as gjë të gabuar që ti të përfaqësosh një komunitet caktuar me një emër caktuar. Kishte, është paradoksale shumë, ishin shqiptar nga Greqia, nuk e di nga cili qytet i Greqisë, se kishin ardhur me emrin Spartallini. Spartallini, e theksoj prapë Spartallini, kupton. Dhe atyre patjetër nuk i bën vështirë, kishte nga ato ekipe otoman që prapë nuk i bën vështirë. Po Çamria është ajo që i shqetëson dhe i vret veshët, gjë që tregoi edhe reagimin e tyre. Ndërkohë, ju nuk do të ndroni emrin e ekipit, do të vijoni kompeticionet e tjera kur të merrni pjesë apo jo, zoti Sek? Patjetër, nuk do të ndrojmë emrin e ekipit asnjëherë. Ne kemi qenë në kompeticione të tjera jo në Greqi, në shtete të tjera të Evropës dhe nuk kemi për qëllim të ndrojmë emrin, përkundrazi do ta ngrejmë akoma më shumë. Por ajo që të vjen keq është që ata çojnë deri në pikën që të lejojnë për me lojë, pra ata shumë mirë mund ta shihnin më përpara këtë problem me pjesën e emrit dhe thonin, "Vjen keq, nuk merr dot pjesë." Ose të gjeshin zhite tjetër, po jo të lejnë, bëjnë dy takime, pra dy ndeshje dhe më mrapa kujtohen dhe zgjohen nga gjumit që ky emër i vret dëgjimin. Mirë, zoti Seko, faleminderit. Kënaqësi që kishan studio live dhe rrugë të mbarë. Natë, faleminderit. Faleminderit. Ndërkohë, me këtë intervistë erdhëm në fund të pjesës së dytë, do kalojmë në reklama, kemi në pjesën e tretë, kemi shumë çështje për të diskutuar edhe në pjesën e tretë.